Prej 4 vitesh, investitori huaj Solar 1, megjithëse me vendim qeverie të datës 28 korrik 2016 e leje nga ere, ka të drejtën për ndërtim park fotovoltaik energjetik në zonën Shkrel, po pengohet nga kryetari I bashkisë Malësie Madhe, Tonin Marinaj. Investitori huaj në kooperim me biznes shqiptar, nuk po gjen asnjë shkak ligjor për pengesën që I bëhet, por vetëm veprimet antiligjore personale nga kryetari I bashkisë. Referuar komunikimit zyrtar me kryeministrin, ministrin e linjës dhe vetë bashkinë Malësie Madhe, rezulton se qeveria lejon këtë investim, ndërsa kryebashkiaku Tonin Marinaj e bllokon, duke nxjerrë lloj-lloj arsyesh nga ato që sa jo e nënkas në kësi rastesh. Përse pengohet ky investim që është një burim punësimi e shërbimi lehtësues për zonën, sidomos për biznesin e turizmin lokal, administratori I parkut fotovoltaik energjetik Solar 1 sqaron se prej 4 vitesh po lodhet e shkatrohet ekonomikisht si ngurosje fondesh e humbje kohe me mos kryerjen e investimit, shoqëruar me pagesa taksash në bashki mbi vlerën ligjore të tyre. Deri tani, për shkak të investimit të planifikuar e financuar në fazën parapërgatitore, investitori I është bindur prepotencës, shpërfilljes, harbutërisë e antiligjshmërisë së kryebashkiakut Tonin Marinaj, duke paguar taksa lokale 29 herë më të larta se vlera e taksave që përcakton ligji. Dosja investimi strategjik Parku Fotovoltaik Energjetik Solar 1 në Shkrel, e kompletuar me çdo dokument ligjor, është peng tek sekretari I përgjithshëm I kryeministrisë, Ëngjëll Agaçi, I cili po e mban qëllimisht të bllokuar në marrëveshje me kryetarin e bashkisë Malësie Madhe Tonin Marinaj. Përgjigja e fundit që I ka dhënë kryebashkiaku Marinaj është marrina antiligjore se investitori duhet të fillojë procedurat e aplikimit të lejes nga fillimi. Edhe pse me arsim të lartë ish drejtor personeli në QSUT gjatë pushtetit të PD-s deri më 2008-ën, kryebashkiaku rilindës Tonin Marinaj justifikohet se gjoja leja e nisjes së punimeve ka qenë e vlefshme deri në muajin mars 2017. Por siç duket, nga që pengimin e këtij investimi kryebashkiaku e të qëllimit të bërë prej tij. E para, afati për ndërtimin e parkut fotovoltaik energjetik Solar 1 nuk ka përfunduar në mars 2017, pasi vendimi I datës 28 korrik 2016 është në fuqi, ndërsa në datën 21 maj 2018 investimi është konfirmuar nga ERE. E dyta, deri më 13 gusht 2020, Ministra e Energjisë nuk ka nxjerrë asnjë urdhër revokimi për këtë leje ndërtimi dhe bashkia nuk mund të urdhërojë për riaplikim sepse nuk ka tagër ligjor të jap licenca e anuloj investime, por vetëm të mbledh taksa territori, objekti e mjedisi. E treta, për 18 muaj pas vendimit të qeverisë për lejen ndërtimore, dhënë më korrik 2016, kryebashkiaku Marinaj pengoi fillimin e punimeve duke mos dhënë lejen e pagimit të taksave lokale, sepse kërkonte pagesë 29 herë më të madhe se tarifat ligjore e përjedhoi, investitori nuk mund të niste punimet. E katërta, investitori ka edhe një vendim gjyqi që konfirmon se për zbatimin e afatit të lejes ndërtimore është penguar në shkelje me abuzim nga kryebashkiaku. Edhe kësaj çmendurie të kryebashkiakut, investitori është përgjigjur duke përgatitur dosjen e plotë dhe e ka dorëzuar tek sekretari I përgjithshëm I kryeministrisë, Ëngjëll Agaçi, I cili nuk ja paraqet kryeministrit për miratim, siç I ka çuar edhe tre projekte private të kryetarit të bashkisë Malësie Madhe, Tonin Marinaj. Mbase kjo çmenduri dhe liksi personale kryebashkiakut Tonin Marinaj, me pasoi bllokimin e investimit të huaj e shqiptar Parku Fotovoltaik Energjetik Solar 1 në Shkrel, do ndalet nga kryeministri Rama. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.